Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini. Ritakohemi edhe pas ditën e sotme si çdo ditë tani në ekranin e radio televizionit Ora. E do të nisim kështu në këtë pjesë të parë të emisionit. Sa shpesh e kemi dëgjuar të gjithë shprehen dashuria nis nga stomaku dhe jo pa qëllim zgjodha ta citoj sot sepse vëmendje do ta kemi pikërisht tek gatimit në fushën e kulinarisë. Do të kemi të ftuar një ndër shefat më të mirë të kuzhinës që kemi. Vetëm pak ditë më përpara është dekoruar edhe nga presidenti i Republikës si mjeshtër i madh në fushën e kulinarisë në gjithë investimin që ka dhënë në gjithë këto vite. E un kam kënaqësinë ta mirëpres më një herë në studio ai është Edmond Sala. Edmond. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që kam këtu. Kënaqësi që gjeta mirë. Faleminderit shumë. Gjithë kënaqësia e jona. Vetëm pak ditë më parë jeni dekoruar edhe nga presidenti. Si është në gjithë këto vite investim të merrni edhe të vlerësoni me një çmim të tillë? Faktikisht ishte diçka shumë e bukur. Ishte një kënaqësi e veçantë sepse kemi kaq vite që punojmë dhe kemi investuar në kulinarinë, edhe ishte një vlerësim shumë i madh nga kryetari. Ai kishte pritur? Të them them drejtën, nuk është që kisha pritur, por për të menduar, ishte menduar që një ditë do vijë. Okej, okay. Ishte një emocion ndryshe mendoj? Ishte një emocion se unë nuk e prisja për tani, ndoshta për vite më vonë. Aha, që të menduar që do ishte deri diku në një periudhë mbase mafat gjatë. Megjithatë si u përjetua edhe nga njerëzit e tu të afërm që deri diku e kanë parë gjithë përkushtimin edhe investimin tuaj? Patjetër ishin shumë të lumtur sepse në fund ai vlersoi çfarë unë kam punuar kaq vite. Se familia di shumë mirë se çfarë un kam punuar, si kanë qenë bënësi. Si kanë qenë gjithë gjërat. Sa vite Edmond që merreni me këtë profesion? Kam 25 vite që merrem me këtë profesion. Aha. Perëndim në Shqipëri. Dhe në perëndim dhe në Shqipëri. Kam punuar në Itali, Angli. Itali, Angli, Shqipëri. Dhe sa mirë sepse do të na tregosh më tepër për të gjitha këto eksperjenca, edhe për të veçantat në veçantitë të kuzhinës tonë. Do ta mbaj fokusin. Faleminderit që jeni këtu, mund t'uleni më njëherë. E ndërkaq flasim më në detaje se si po ndryshojnë gjërat deri diku me kalimin e kohës, sepse a duket se po ndryshon deri diku edhe perceptimi nga të rinjt sa i takon investimit edhe përkushtimit që duhet bëjnë në punë edhe në profesione të tilla siç është kuzhina për shembull? Ne faktikisht këtu në Shqipëri duhet jemi shumë të lumtur për të rinjt dhe të rejat që kemi, sepse edhe janë shumë të apasionuar pas kuzhinës. Edhe kemi pas kërkesa gjithmonë që kanë dëshirë të mësojnë. Kanë dëshirë të mësojnë. Edhe kush ka ardhur 80% që është punësuar për shembull në kulinari, qoftë në për punë apo hotele kudo që të kanë dhënë shumë sukses, kanë qenë shumë të mirë. Ja kanë dalë dhe kanë qenë, edhe, ja kanë qenë shumë të mirë. Të pyes në fakt sepse Edmondi merret gjithashtu edhe me mësimin dhe trajnimin e të rinjve, le të themi në fushën e kulinarisë, deri diku e ke shumë të prekshme mënyrën se si të rinjt punojnë dhe se sa mund ta duan këtë profesion apo jo. Unë kam vite fakt që merrem me qendrën e formimit profesional. Edhe thënë kjo, kjo është diçka plus punë që unë kam bërë, kjo diçka është një ndjeje akoma më e bukur sepse të merresh me trajnimin ishte diçka shumë interesante. Që i jep një dritë jeshile të rive apo të rejave për të punësuar, edhe merret të kënaqësin kur ato bëhen dikur, futën në punë, bëhen shefa, edhe kur dalë në për restorante shof shumë studentë mi që sot janë shefa. Ka ndodhur vërtet, i shoj si shefa guzina. Mos them 50% restorantëve në Shqipëri i kanë dalë nga shkolla ime. Kur të takojnë edhe kur përballen me. Edhe është një kënaqësi e veçantë. Është kënaqësi e veçantë. Vërtet gjë e bukur shumë. Edmond, në fakt, kur flasim për të rinjt edhe për punën që bën kështu në mësimdhënie, le të themi, dhe në trajnimin e tyre, jam kurioze të di, a kuptohen për shembull ato individ që kanë një lloj prirje më ndryshe krahasuar me të tjerët mbase një lloj talenti, mbase një lloj nuhatje të veçantë në kuzhinë? Faktikisht nga eksperjenca që un kam, unë në dy javshin e parë kuptoj se kush bëhet dhe kush nuk bëhet. Sepse janë ato interesimi, kur jep shpjegim të gjën me vëmendje, mundohen që ti jep një recetë, ai ta formojnë ndryshe, do t'i japi diçka edhe nga vetja. Është edhe mendoj më pas shënjuse edhe gjithë puna edhe vullneti që është për të përkushtuar në këtë profesion vazhdim. Patjetër. Ka qenë kështu edhe për ju, edhe unë doja të dija më shumë se si ka nisur e gjitha, çfarë ju çoi pikërisht tek kuzhina në vetë? Historia ime është pak më ndryshe se unë para vitit 97 kur thu bë lufta në Shqipëri. Unë isha 96, isha në Itali në Gjenova. Edhe isha adoleshent në atë kohë, 19 vjeç. Flasim në vitin 1996. Unë aty u futa në kuzhinë faktikisht jo sepse i kisha pasion, por si emigrant që ishim na donte një punë për për shpenzimet e jetës. Edhe do t'i kaloj një vit, dy vjet që unë mërshem me antipasta dhe me gjërat pjatët e ftofta. U dashurova pas këtij profesioni dhe thash këtu që ka vetja ime, këtu do rri. E gjithet vërtet vetën edhe. Edhe pas i ka, pas e që i ka në Angli që ne da 8 vite në Angli parë të fare në Shqipëri, unë aty
ishte kariera ime që bëra shumë bum. Aty mësova shumë, dilja dhe në televizor të Birminghamit. Edhe ka qenë një përvoj ndryshe veçante dhe që mendoj, i vendosi vulën gjithë shka që do të bëje në vazhdim. Qëfar gjetet e kuzhina në Itali dhe ndryshe më pas të kajo në Anglia? Itali, së punë themi sepse është një kuzhinë mesjetare dhe është on top, është the best për mua. Edhe unë kam shumë depoles faktikisht, kam shumë simpati për kuzhinë italiane sepse ato bëjnë vërtet artë dhe shije. Jo vetëm dekor, po edhe shije. Kuzhina angleze më pëlqen shumë, në Shqipëri nuk e pëlqen kuzhina angleze, se kanë atë përshtypje se në Angli hanë vetëm patate apo salcice, si në Gjermani. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Sepse për mendimin tim Anglia ka një kuzhinë shumë të bukur dhe ka marr gjithë ato recetat më të bukura, më të shitura, si më thon, dhe ka bërë kuzhinë angleze. Roast beefi për shembull e përdorin dhe italianët dhe spanjollët. Roast beef është anglez. Okay. Dhe më pas 8 viteve të tjera në Angli, vendosa të riktheheshit në Shqipëri. Kur u ktheva? Ishte rikthimi këtu më pas. Ishte faktikisht ishte një bombë vërtet. Sepse kur erdha unë në 2003-2004 kur kam ardhur, ishte shumë keq. 8 vite unë pa ardhur fare në Shqipëri, për mua ishte komplet ndryshe. Nga higjena, nga rrugët e pashtruar, nga gjithçka. Gjetet një realitet të vështirë për t'u ambientuar. Të vish nga Londra këtu, ke parasysh vetë, ishte shumë e vështirë. Edhe po fati imi mirë që fillova punën në restorant italian këtu në Tiranë. Edhe nuk e kuptova shumë sepse kushtet ishin shumë të mira aty. Gatimet e bëja si doja vetë, menon e përfilova vetë, kështu që... Dhe vazhdove në të njëjtën profesion dhe kjo ta bëri deri diku më të lehtë edhe për shtatjen sërish me Shqipërinë. Si ka qenë puna më pas në gjithë këto vite? Puna në Shqipëri ka shumë lodhje, është shumë lodhshme. Nuk është si jashtë shtetit që orari është më reduktuar. Këtu do të lodhe shumë, klientat janë pak më të vështirë si në Perëndim. Çfarë bën një klient më të vështirë në Shqipëri? Janë shumë klientat shqiptarë shumë të vështirë. Çe do të thot? Po, si ta them aty? Sipas këto jo klientët shqiptarë duan sasi. Jo vetëm shqiptarë, të gjithë Ballkanit, fakt të gjithë Ballkanit duan sasi. Po un kam pas edhe mendimi im i kuzhinës ka qenë cilësi, jo sasi. Edhe apo ndryshon ky perceptim me kalimin e kohës? Këto 3 vitet e fundit po ndryshon faktikisht. Kanë filluar njerëzit duan cilësi, nuk duan mos sasi si dikur. Tavolinat e mbushura plotë dhe po më keq është shkon dom gjithçka, e kupton. Porositin kështu, porositin pa mas. Vjojnë akoma ato porosit që kërkojnë të mbushet syri më shumë. Shqiptarët këtu jemi në Dubai, jo në Shqipëri. O Zot. Edmond, profesioni e kuzhinierit, ne e dim të gjithë, shumë që kemi pritur edhe në studio dhe që janë shprehur dhe që kanë treguar dhe për përvojën e tyre, kanë thënë që një ndër problemet më të mëdha ka qenë edhe menaxhimi i kohës fizike. Sidomos për të qenë prezent në punë me orare shumë të zgjatura dhe nga ana tjetër për të qenë edhe prezent në familje, se ke arritur ta gjesh balancën. Kjo faktikisht është e vërtetë, sepse shumë herë ne përballemi me këtë vështirësi se nuk kemi kohë mjaftueshme për të përkushtuar familjes. Po, në thonë të drejtën, këtë e kam nga anë e bashkëshortës time, se e dua shumë, e falenderoj shumë ti bashkëndes pak nga ekrani. Sa familje e bukur, i rrethuar nga vajzat e të mund. Po, artistët artë bëjnë. Sa bukur, shumë komplimenta vërtet. Ndjejmë shumë mirë që jam mes vajzave, mes lullave. Kanë qenë mbështetja. Këto kanë qenë mbështetja ime, faktikisht bashkëshorte, gjithmonë më ka kuptuar dhe më ka mbështetur, po edhe unë gjithkohën e lirë që kam jashtë punës, i përkushtohem familjes. Je munduar ti përkushtohesh familjes. A gatuan përgjithsisht në shtëpi se ndonjëherë shefat e kuzhinës nuk e prekin kuzhinën e familjes? Po, kam dëgjuar dhon se 90% të kuzhinierëve, më flasim me kolegët e mi, nuk gatuhen në shtëpi. Kurse unë jam ndryshe. Unë e dua, edhe në shtëpi gatuaj. Pra kthehesh nga puna dhe gatuan po, dhe në shtëpi? Po, patjetër, bëjmë gatime edhe në 2 vjet natës. Gjatë janë recetat që kërkohen më shumë në familjen tënde? Lasagna, pancakes, kështu gjëra është. Okej. Okay. A duket se po e trashëgon ndonjë prej familjarëve vajzave të tua këtë profesion? Ke parë ndonjë prirje? Është vajza e dytë, Sara. Sara është original
Vetja ime. Dhe duke se do t'ja trash gosh. Ajo, do doje që t'vash dona në tjetën? Do bëhet një super shef e kuzhine. Sa mirë. Do t'kesh një trashëgimtare shumë të mirë në këtë drejtim. Për të qenë një shef shumë e mirë. Dhe më vjen mirë për këtë gjë. Ne ndërkaq që Edmond jemi duke u bërë gati për të pritur, le të themi, një sezon të bukur edhe të gjatë veror. Flitet kudo për këshilla se si duhet të menaxhohet në pjesën e kulinarisë në Shqipëri, në pritjen e turistëve. Thën kjo si e shikon mentalisht pas një periude relativisht jo fort lehtë që kemi kaluar edhe për shkak të pandemisë. A jemi gati për t'i mirëpritur turistët e huaj në veçanti? Faktikisht, të them të drejtën, çdo vit që kalon në Shqipëri, investimet janë bërë shumë të mira, mikpritja tek turistët është shumë e mirë dhe ne hotelëri turizëm që punojmë dhe bëjmë gjithmonë më të mirën për turistët, edhe kam përshtypjen se këtë vit jemi shumë përgatitur edhe pse do ketë shumë ardhje. Do ketë shumë ardhje nga gjithë Evropa. Sepse ne jemi bërë shumë njërë si në guzhinë, si në hotele, i kemi shumë njërë, të një mund të rënditemi, mund të jemi konkurent dhe me këto tjerët. Okej, okay, duket se po eci me hapat mirë. Lëtë. Kemi akoma probleme me stafin, sepse nuk kemi mjaftushëm, sa do ne shkollat profesionale në zjerim, po nuk janë të mjaftushëm, po besoj që do t'ja dalim prapë. Okay. Se si shqiptarët punojnë shumë, punojnë edhe dy turne. Do zëvendësojmë dhe mungesat. Okej. Çfarë kërkojnë më shumë turistat? Është diçka interesante, për mua nuk është faktikisht sepse unë i di si çfarë duan turistët. Turistët kur vinë këtu duan pijen nacionale vendase dhe ushqimin vendas. Nuk duan gatimet që bëjmë ne për shembull modernet këtu në Shqipëri. Ato duan Duan të provojnë shijet e vërteta shqiptare. Shijet shqiptare. Cila është një ndër recetat që të paktën nga përvoja personale dhe nga njerëzit të cilëve u ke shërbyer, sidomos turistëve të huaj, duket se u kanë shumë bresa edhe ke parë një lloj reagimi. Jam pak xheloz, më thon drejt se u jam Tiranës, por kur vin më kërkojnë qoftë korçe. Si duan ato qoftë të korçe, si më bën pak xheloz. Të bëjmë pak xheloz. Po pse sa në tav Tiranë, valla, për gjë Tiranë. Okej. Po sa i takon ëmbëlsirave, çfarë kërkojnë më shumë ti? Ëmbëlsirat i duan to baklava. Va, kadaif. I duan, i kërkojnë. Janë këto, disa nga recetat më të veçanta. A duket se edhe shqiptarët kur shkojnë jashtë vendit kanë tendencën të kërkojnë gatime dhe ushqime? Jo dhe aq. Shqiptarët duan shumë luks në tavolinë. Duan luks? Pa tjetër, janë të çuditshëm fare. Janë të çuditshëm. Kudo që të shkojnë, nuk e kanë atë interesin për shkak se kur vinë thotë huaj duan birrën Korça, birrën Tirana. Nuk është që e kanë për ekonomi, po duhet të provojnë diçka nacionale, sa ne bëjmë këtu. Kurse ne shqiptarët kemi një qasje ndryshe, le të them. Shqiptarët duan gjërat ku të jenë më haj. Okej. Të gjitha këto episodet që kemi parë gjatë viteve të kaluara në pritjen e turistëve, në fakt e kam fjalën, mendoj e kujtoni gjithashtu me të huaj që kanë ardhur edhe me disa incidente që kanë ndodhur në jug të vendit gjatë shërbimit. A mendon se kanë ndikuar deri diku edhe e bëjnë pak sa më të tërhequr turistin në huaj? Nuk besoj që do të ndikoj tani për një person apo dy persona që mund të ketë negativ Shqipëria dhe digje Shqipëria. Shqipëria njihet si mikpritëse më e mirë në Evropë. Edhe të huajt e dinë se kanë qenë. Ka gjithmonë le të themi hapësira edhe për të bërë më mirë, mendoj. Po patjetër se të gjithë shtetet kanë edhe njerëz negativ, nuk mund të themi ne tani s'ka pyll pa derë, nuk thon. Edmond, cilat kanë qenë disa nga sfidat më të mëdha që keni kaluar në gjithë këto vite në këtë profesion? Ka patur ndonjë moment që mbase keni menduar edhe të hiqni dorë? Ka qenë pak fakt kjo. Sfida ime më e vështirë ka qenë të përshtatem me investitorët në Shqipëri dhe me punojësit. Sepse këtu investitorët dhe investojnë shumë para, do kisha dëshirë si t'i dëgjonin këto biseda tani, nëse ishte mundur, sepse investojnë shumë para në për ndërtesa, bëjnë shumë gjëra të bukura, kur vi puna që ti investojnë në staf, nuk është që janë shumë, do të investojnë më tepër staf. Të kushtojnë disa lekë kur bëjnë këto luksin ndërtim dhe të investojnë tek staf. Në infrastrukturë le themi dhe të investojnë në burime njerëzore më shumë. Edhe kanë diçka që shqiptarët janë pak të vështirë, nuk është që jashtë shtetit, për shembull, në perëndim ku kanë punuar, ta besojnë punën, jetë aty, kurse këtu të futen në punë, është shumë problem. Nuk të lënë të punojnë për shembull. Edhe kjo është një kontrabetal për profesionistat, qoftë fush në kuzhinë, qoftë çfarë do që të jetë. Elektricist, shumë e vërtet në çdo lloj profesioni. Si të futen, nuk e lënë profesionistin të punojë. Edhe çalon pak puna. Kjo e ka kthyer deri diku në një lloj. Po fusin kështu nipa mbesa menaxher. Ti je një menaxher, duhet të më qen
të kesh tjesh arsimum për të punë. E të gjojmë shumë sot këta postin e menagerit, me thëmë të drejtën. Po menager është fele madhe, do të kesh bo shkollë për të punë, do të kesh prap eksperiencë një 2-3 vite, 4 vite, të mund marrësh një nipë, një mbes, apo një tezë, apo një halë, edhe kjo është menageria. Sepse nuk lënë dot të punojnë edhe profesionisti. Është nevojshme që të jenë njerëz të trajnuar. Edhe unë faktikisht nga ekrani jot i bëj thirrje që duhet marrin masa të gjithë të që do jetë mirë për biznesin e tyre, jo për neve. Ah, okay. Edmond, isha duke parë në moment që po shfaqeshin disa nga fotot edhe videot mbulim, keni gatuar gjithashtu edhe për personazhe të njohur, për emra të njohur. Si është të shërbesh njerëzve që deri diku kanë një lloj reputacioni ndryshe? A janë më menazë në base, a janë më kritik? Jo, të them të drejtë, janë të thjesht, nuk janë ashtu. Para që të kësytë mi, unë gjithmonë kam pas atë i vlerësoj klientat jo në postën që ato që kanë. Sa do i thjesht, për mua janë të njëjtë klientat kur futen në restorant, se gjithkush ka personalitet në ti, edhe i vlerësoj të gjithë nga më i varfrit të kej pasurë. Por ty janë dhe që një loj, dhe kështë duhet të jenë, në fakt. Janë miqë shtëpia që futën aty brenda dhe për mua është mikë. A ndodhë shpesh që dikush që vjen në një restorant, konsumon ushqimin dhe kërkon të takoj shefin e kuzhinës? Ndodhë, shumë shpesh ndodhë. Cili është një mbase nga episodet më të bukura që të kanë ndodhur, ose një loj komplimenti që të kanë bërë për... Ka pas shumë rase, në fakt nuk është që kam specifikuar në një rase shumë, kam pas rase që vinë edhe të më shumë të japën atë të ngrenë moralin për vlerësimin e gatimit që ke bërë, ndi është mirë, të japën një forcë për më të e. Në cilën, do dhe të cilët janë disa nga pjatat që mendojnë që janë pikajote më e fort, disa nga pjatat e tua më të preferuara? Unë kam shumë faktikisht pjatat preferuara, se di gjithë pjatat që unë të bëj i kam selektit edhe janë gjithë selektume për të mirë, ose se venë me në fare, ku do që të marrë është do gëdasësh, ku që peshku, fileto dhe vichit për mu janë shumë të mirë. Janë shumë të mirë. Shumë të mirë, janë pëlqirat pa fund pasaj. Okej, e ke pak dështirë të përzgjedhësh me sa po shikoj. Jo, është shumë dështirë. Po pjata personalisht e jo tja, cila është e preferuara? Pjata ime. Ka shumë fakt, filet dhe peshku duhet shumë. Okej. Kam atë që duhet hajë gjithdo ditë ndryshe. Më shumë jam tip vegetarianis e sa këshu. Vërtet? Më pëlqenë më shumë zarzavatet, të gjërat. Okej. Nëse do t'ju pyesja për disa nga pikat e forta të kulinarisë shqiptare, cilat janë që e bëjnë kuzhinën shqiptare shumë të veçante dhe të preferuar nga njerëzit? Që pyetje, kjo është pyetje interesante dhe pyetje që më pëlqen që më bëre. Pika më e fortë tek neve është që ne kemi lëndën e parë, kemi spektakël fare, kemi një prodhim vendas shumë të mirë. Ne kemi perime, fruta, mish, çdo gjë që ne kemi, i kemi spektakular, janë shumë të mira. Nisë që nga lënda e parë? Lënda e parë. Ne kemi djathin më të mirë që mund të kenë, bulmetin, mishin në kulotat më të pastra që ne kemi këte, është shumë mirë. Okej, në këto minutat të fundit, nëse do të thëtë të bëje një thirrje ose një mesazh në veçanti për të rinjtë që po na ndjekin edhe që duan të perfekcionohen në këtë pjesë, në kuzhinë, çfarë do të thoje? Unë faktikisht do të thoje që të kush ka dëshirë, të ndjekin dhe unë do t'ja sugjeroja gjithve që të ndjekin të arsimin profesional të kulinarisë, çfarë do qoftë pasi qeri, bukë pjekës, kuzhinë, pizzeri, sepse ne jemi një vend turistik edhe ne duhet, kemi shumë punojës, na duhet gjithë brigdeti, na duhet përpunojës, ne s'kemi, edhe kemi shumë pak veta, dhe duke ndjekur këtë edhe ato do t'ke një punësim të sigurët. Perfekt. S'kam pëse qëkojnë farë ja shtetit, se këto kemi punë, shumë më mirë se jashtë shtetit, për momentin. Shumë mirë. Me çmimin e fundit edhe me dekoratën që morët nga presidentin, e përmëndëm edhe unë ju pyeta që në momentin që ju prita në studio, ishte një vlerësim. Më thatë edhe një, letemi një arritë që nuk e kishit pritur në base në këto moment, por e kishit menduar për diçka më vonë, apo jo? Unë faktikisht du të falemdoj shumë nga ekrani juaj, presidentin zotën Ilir Meta, o shumë i mirë. Jo vetëm pëse më dha mua dekoratën, po kam parë shumë që ka dekoruar, sepse në fund të ditës a i vlerëson profesionistët se për arsit e ti nuk i kanë bërë, dhe juroj se edhe pas arsit e ti të vazhën të i bëjnë të gjëra, se si unë do kënë dhe tjerë, nuk është që jam unë edhe s'ka tjetër, brez pas brezi, vit pas viti, do dalin talenta dhe më të mirë se unë, edhe do ishë shumë mirë që ti dekoronin, ose ti ipshin ato vlerën që
Meritoj në fund të ditës, stimul edhe në sepse unë personalisht kam punuar shumë për këtë, vetëm me numra regjise mund të kemë, për shembull, si kam zirë shefa guzhine, 420 persona që janë guzhinjerë sot. Po, ke parasysh se sa vetë... Një jetë e investuar në këtë profesion. Është një investim shumë i madhë. Dikur do e thikë që anë Londër, prapë me thoshtë një avokat im, Gamal Izi, a kupton ti e dëmonë që qëfar humbet Shqipëria nësi largoheshti, unë nuk e kuptosh, apo ta një faktisht e kuptoj. Sepse jo vetë mund, po dhe gjithë tjerë që merën në arsim profesional, si puna ime, ne japim drita e shile, si njerëzit punojnë, ka një punë sigur me rogë shumë të njerë që mund të mbajnë familjen. Shumë vërtet. Është kështu që ndjehem mirë. Edmond, falenderoj shumë. Kënaqësi e veçantë që u kisha në studio dhe ju uroj më të mirë. Falenderoj shumë që më ftuat. Mirë, ne kemi. E gjithë kënaqësia jona. Ne kemi një ndërprerje të shkurtër në këtë moment e kthehemi një herë.